Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Marrëdhëniet ligjore të Sali Berishës me drejtsinë sot hynë në një fazë të re. Ashtu siç edhe pritej, Prokuroria Speciale i ka kërkuar kuvendit dhënien e autorizimit për dërgimin e tij në arrest shtëpie. Kjo lëvizje e paralajmëruar disi, e diskutuar dhe analizuar për muaj me radhë, që nga prangosja e dhëndrit të tij solli një stuhi të re reagimesh. Fill pas kërkesës, kryeparlamentarja Lindita Nikola nuk ka humbur kohë, duke thirrur Këshillin e Rregulloreve dhe heqjes së mandateve dhe imuniteteve më 18 dhjetor për të vendosur ku sipas parashikimeve ligjore prokurorët e SPAK duhet të paraqesin para deputetëve provat që kanë. Ndërkohë Sali Berisha thotë se Rama i ka ditët e numëruara dhe ka premtuar protesta në të gjithë vendin, ku siguron se do të jetë në krye të tyre. Por çfarë rrezikon ish kryeministri dhe a do ta zbatojë ai këtë mas të re ndaj tij? Çfarë do të thotë për opozitën të kesh në arrest shtëpie liderin? A mund të frymëzohen demokratët për mosbindje civile pa prisin e tyre? Çfarë ndodh pas votimit në parlament? A është momenti që Berisha t'i hap rrugën një lideri të re? I diskutojmë gjitha këto pas sigurisht.